Titull kryesor të gazetave e hënë 26 dhjetor 2016, Gazeta Panorama. Drafti i qeverisë, gati vendimi, makinat para vitit 2000 do të regjistrohen. Zbardhet projekt vendimi Ministrisë së Mjedisit për mjetet Euro 1 dhe Euro 2 para 2000-s. Nga 1 janari import vetëm për makina pas 2010. Zbulohet dokumenti i kuvendit deputetët 362 udhëtime jashtë shtetit brenda një viti. Sekretaria e përgjithshme e kuvendit informon byron, u harxhuan në 10 muaj buxheti 30 milion lek. Konica, Noli, agitator komunist, paguhet nga rusët, zbulohet letra e panjore Konicës me akuzat për Nolin. Rëmbeu Porsche në Laç, plagosi policin, autori flet nga spitali. Isha mësuar të grabisja në Itali. Pas ankesave, lidhje nepotike në burgun e Burrelit, nisetimi. Tiran, Marian Levanti tenton vetvarjen me batanien e qeli. Komandanti Sazanit, incidenti me anien italiane në Korrik 82. Integrimi Europian në kërkim të armikut. Gratë, shoqëria civile dhe qasja politike. Pikpyetjet mbi planin rregullues. Shegulli, PD, ikin të paprekshmit, riorganizimi. Projekti i Kryedemokratit Basha për zgjedhjet e ardhshme dhe listat e deputetëve. Ja emrat e mundshëm për të drejtuar qarqjet e vendit për betejën e ardhshme elektorale. Zgjedhja e kandidatëve nga baza dhe rrëzimi i skemës së vjetër të Berishës, jo më bajraktar në shtabet e PD-s. Vetingu, pasuria e gjyqtarëve në janar ndërkombëtarët nisin hetimet. KE është në përmbylljet e emrave të OMN-s, katër formularët që duhet të plotësojnë gjyqtarët dhe prokurorët brenda 30 ditëve. PSLSI pa një vendim për koalicionin. Pas plagosjeve Levanti tenton vetvarje në burg. Policia ndërhyn dhe parandalon vrasjen e 37 vjeçarit, i cili disa ditë më parë plagosi me thikë ish-kunatin dhe ish-vjerrin. Saranda administronte pasurinë ilegale të birit, prokuroria i sekuestron hotelin. Parashikimi i yjeve, horoskopi vjetor, peshorja, akrepi dhe shigjetari, puna, paraja dhe dashuria. Malci e madhe, krishtlindjet e bardha, dy fiset japin fund asmërisë. Shkrimtari Saviano ja 16 momentet që lanë gjurën për 2016-ën. Mbrojtësi Mavra i kalon testet mjekësore më 3 janar prezantimit Hamburgu. Gazeta Shqiptare, pensioni social si ta përfitoni në 2017, Instituti Sigurimeve, rideklarim të ardhurash brenda janarit. Kushtet e përfitimit 6860 lekve në muaj, hapa për ata që nuk kanë aplikuar asnjëherë dhe ata që e marrin aktualisht, procedura e re. Sekuestrohet hoteli luksos në Sarandë, prokuroria, dyshime se u ndërtuan me para prostitucioni nga Belgjika, dosja agenti Andreu shfrytëzoi një vajzë, s'ka mundësi të tjera ekonomike. Tabelat, pagat e ushtarakve rritja sipas secilës gradë. Vetingu nis më 28 dhjetor, drejtësia 40 ligje në rradhë. Gjyqtarët 30 ditë afat për formularët. Komisioni Europian për zgjedh anëtarët e misionit ndërkombëtar të monitorimit. Vetingu, Vangjushti dhe Lulzim Berisha. Kosova, Serbia dhe Rusia. Kriza dhe utopia negative. Plagosi 3 vet, 37 vjeçari tendoi të jap fund jetës. Rritje pensioni për 3000 vet në naftë, tekstile dhe metalurgji. Rrëzohet avioni ushtarak rus në detin e Zi, 92 të vrarë. Gazeta Dita, ekskluzive Mojkom Zeqo, satanizmi politik, intervist, akademiku më i ri i Shqipërisë në luftë me sëmundjen, në intervist në Dita për Vetingu, në gjuhën vulgare, zgjedhjet e 2017 dhe deputetët me lek në listat e kryetarve. Muslim Pashës i kujtoj kush e vodhi gjaketën e ambasadorit rusë në Poçem. Replika i Dajet Beqirit me Muslim Pashën dhe Ismeti Sufin, Ismeti i drejtoj i kadriut në gjyq me armiku Kadrias Biu. Pse jam i bindur që Berisha nuk do dënohet nga reforma. Vetingu 30 ditë kohë për prokurorët dhe gjyqtarët. Faqet e zbavitjes horoskopi 2017-s për Virgjëreshën dhe Peshore, në hëna e shëndetit si të parandaloni sulmet e papriturat të zemrës. Gazeta Tema, pasuria, KE ka gati monitoruesit, Dedia, Lalla dhe Zaganjori të parët. BEU helmon festat gjyqtarëve dhe prokurorëve. Dyshime për para të pista, sekuestro hotelit rezidenca president në Sarandë. Diskutimet në kryesi, PD gati të destabilizoj vendin nëse humbet zgjedhjet në 2017. Terminal i ri për autobuzët në juglinjet e Tiranës në Sauk Prantek, kush do ta ndërtoj? Editorial nga Merobaze, një zgjidhje për të mësuar me humbjen. Muri i Kosovës si metaforë mungesës së ndërgjegjes, kshnella në Varreza Ermajt, pabesitë gërmës çam. Meta për ftesën për koalicion të Ramës, antena brenda familjes zbulojnë arsyet pse katolikët nuk pranuan politikan në kish. Krishtlindjet Rama poston foton e Marinelës. Gazeta Mapo, reforma në drejtësi, 12 juristët që do bëjnë vetingun, kur dhe si do të zgjidhen. Juristët që pritet kontrollojnë dhe certifikojnë të gjithë gjykatësit dhe prokurorët e vendit do të kenë një emër dhe një fytyrë rreth mesit të qershorit, pak ditë para datës së zgjedhjeve parlamentare. Komisioni Evropian është në fazën përfundimtare të përzgjedhjes së kandidatëve që do të jenë pjesë e operacionit ndërkombëtar të monitorimit që do monitorojë vetingun. Raporti nga mirimi në varfëri e ndeku që s'po ka përcehet dot. Agora e vërtetë e qytetit. Paralajmërimi kujdes rripin ju kushton shumë më tepër se gjeli i detit. Policia rrugore, përdorimi rripave të sigurimit do të jetë pa tolerim nga policët e qarkullimit dhe me gjoba maksimale. Porosia, shmangni përdorimin e alkoolit, vendosni rripin e sigurimit. Shpirt krishtlindjesh, por politika dështon të marrë mesazhin. Plani vdiq, rroft plani.
Kërcënimi i ISIS ndaj ambasadës ruse në Tiranë fshi interesa antishqiptare. Autobusi dhe juglindjes koncesion 20 vjeçar për terminalin në Sauk. Vetpunësimi pesha e lartë e tij një rrezik për ekonominë. Telegraf, Soros aksionerët e Bankers Petroleum rriti prestigjios Guru Focus zbërthen të vërtetën e Bankers dhe lidhjet e tij me Soros. Fondi menaxhimit Soros ka paguar 66 milion dollar për të blerë 20% të BNK Petroleum LTD. Ardhja e kompanisë në Shqipëri, çmimi qesharak i tokës, shpërthimet dhe pse qeveria u tërhoq nga gjyqi. Taksën e televizorit do ta paguajmë kur të VSH-t mos dalë nudo. Reagojnë qytetarët, miliardat që ne i grabisin me dhunë në formë takse nuk i paguajmë që të shikojmë banalitete amorale në ekranin e TVSH. Drejtësia, Euralius, verifikimi i zyrtarëve të drejtësisë do të bëhet deri te Krushit. Të verbrit e Kolonjës Ilia Stefo pasi mori votën u ktheu shpinën dhe u mbylli derën e bashkisë shtresave në nevojë. Lulzim Basha në Fier, Krishtlindjet të shërbejnë si mesazh për paqe, harmoni, mirëkuptim dhe mirësi. Krishtlindjet, Ilir Meta më shumë mirëkuptim me njëri tjetrin, Papa Francesku të rikthejnë paqen, dashurinë dhe mëshirën për fëmijët që vuajnë në bomba e Bodrume. Janulladus Bekon dhe uron qetësinë dhe shpresën. Igli Totozani të luftojnë paparazinë sociale. Enver Caka i hidhuti që të hidhem dhe unë. Agim Jazaj, forca e arsyes apo arsyeja e forcës. 55. Rama u siguron kishave të varfër shtesë. Basha më shumë shpresë për njerëzit në nevojë. Kosova kremtoi lindjen e Krishtit, Thaçi dhe Mustafa 2016 viti shenjtërimit. Zoti u bë njëri që të na hap rrugën drejt shpëtimit dhe mbretërisë së qiellit. Paralajmërimi i opozitës nëse preken zgjedhjet vendi shkon në përplasje dhe destabilitet. Analiza çfarë është më mirë dhe më keq se një vit më parë. Po të lutemi Amerikë, Shqipëria nuk është si kryeministri i saj me lidhjet ka hershme me Rusin bolshevike. Klanet e drogës së Edvinit shfryzojn festat për të pushtuar Italinë. Post atentati i Berlinit, armët serbe që dje masakruan shqiptarët, sot po masakrojnë Evropën. Akuza e ka paraqitur Kennedy si njëri të madh të paqes. Krishtlindjet e Laura Bush. Integrimi, sekretari përgjithshëm i LSI Ibrahim Llari, bashkëpunimi me shoqërinë civile dhe botën akademike prioritet i LSI-s. Këshilltarët e LSI-s në Këshillin Bashkiak të Tiranës bashkëbisedim me studentë Universitetit Bujqësor dhe shoqërinë civile mbi projekt buxhetin për mjedisin dhe bujqësinë e bashkisë. Vullneti politik dhe angazhimi i LSI-s për reformën zgjedhore. Meta uri me gjithë shqiptarëve për shumë paqe, harmoni dhe solidaritet me njëri tjetrin. Kryetari i kuvendit uron besimtarët e krishterë me rastin e krishtlindjeve. Gjovalin Kadeli, zbatimi reformës në drejtësi do të shërbejë të ardhmes europiane të vendit. Nacional, letërsia e krijuesve të rinj është në krizë ashtu sikur se e gjithë shoqëria. Zana Tako, dashuria si vërshim i fjalës së bukur dhe magjike. Lajme nga dielli, një shprehje e shpirtit rebel të poetit të ri dhe premtues. Lidia Banushi, mbretëresha e Belly Dance-it vjen me surprizën e fund vitit. Martesa e dytë, një roman breslënës i shkrimtarit të njohur Flamur Buçpapaj. Udhkryqi i shkrimtarëve të rinj pse Shqipëria nuk prodhon më talente. Afirmimi dhe roli i të rinjve në poezinë bashkëkohore. Amedeo Baçi, romancieri më i spikatur i vitit 2016. Panorama Sport e bujshme, Kuks i akord me ish futbolistin e Milanit, kryesuesit bindin fantazistin Favur, ka qenë pjesë e kuqezimeve për 4 sezone. Veriorët pa frenë në mercato pritet edhe një mesfushor nga Togo. Mavrej refuzova Galatasarayin për Hamburgun, ndjes tifozëve për Izraelin. Mbrojtësi i kombëtares ja çfarë më bindit largohesha nga Kölni. Presidenti i FSHF-s Duka Skënderbeu mor me arbitrat ndaj Mundi Partizani. Replik pregja në konflikt interesi nuk gjykon dot drejt. Tirana rrezikojnë edhe 4 shqiptar. Lista e skarcimeve përveç dy të huajve klubi ka dilema edhe për vendosin. Ndeshjet çdo 3 ditë ankohet Mourinho. Intervista Bonaventura Milani u ringrit prej Montelës. Juventus Higuain e Lojë Dybalës është njësoj si Messi. Bayern Munich, Ancelotti mjek ul numrin e dëmtimeve. Trajneri Pioli kam Interin në ADN e nisa me ankth. Futbolistët në rrati sa shumë dashuri për Krishtlindje. Sport Express, rusët duan mervej. Spartak Moska ofron 300.000 euro për yllin e Tiranës, por presidenti Alili për momentin ka thonë jo. Pret një ankand dhe t'i rritet vlera. Takaj të merret me ekipin jo me arbitrat, presidenti FSHF-s mjaft me denoncime publike t'i bëjnë zyrtare. Hasan Belliu i ka marrë kesh parat e fondit, Tramezzani largimin se prisnim, De Biazi do të marrë ndihmës italian. Kuksi, Partizani, titulli do të gatuhet në 5.5 km distancë, në janar faza përgatitore. Vendi, Flamurtari, nisin bisedimet, pritet blindohen Shkodra, Alvesh. Flaznia, Hoxha, mos marveshit me Cungunja, e vërteta. Legionarët, Strakosha u dhejqë brezin e pasarësve të artit. Merkato Kuqezi, Lenjani tani përfundon në fokusin e Udinezes. Pysa e sklavëron bashkëshorten, Anglezët në fush, Boxing Day, aty ku festa dhe futbolli bëhen një. Një tradit 156 vjeçare që vazhdon plot charm duke e bërë premierën më tërheqëse. Japse nuk duhet parë si diçka negative, bigët u stërvitën për Krishtlindje.